Mediat greke bën të ditur sekretari koalicionit radical të smajtë Siriza Alexis Tsipras do t'i dërgojë sot letra fondi monetar në dëkomtar Komisionit Europian dhe Bankës Qendrore Europiane. Si pas njoftimeve, zoti Tsipras do të tregojë se angazhimet ndërmarra nga qeveria më parshme nuk mund të aplikohen pasi popullit grek me votën e tij i kundërshtoi dhe i hodhi poshtë ato. Kreu i koalicionit të dytë fitues ka vendosur si kusht të dialogut për qeveri koalicioni anulimin e ligjeve për prerjen e mëtejshme të pagave dhe pensioneve, anulimin e ligjeve që eliminojnë të drejtat e punëtorve, kontrollin e sistemit bankar në vend dhe ngritjen e një komisioni ndërkombëtar auditimi për të hetuar masën e borxhit publik. Tsipras në gjithë deklaratat e tij ka theksuar se vendimi 6 majit ishte për zhvlerësimin e memorandumit dhe në këtë kontekst ai kërkoi dije Samaras dhe Venizelos të marrin mbrapsht angazhimin e tyre para ndërkombëtarve për zbatimin e masave shtrënguese. Gjithë situata dhe kushtet e vëna prej tij sillin edhe më afërsia të reja. Kërkesa drejtuara Samaras dhe Venizelos për tërheqjen e angazhimeve të tyre nuk lë vend për optimizëm lidhur me formimin e qeverisë. Në tonet të mprehta reagoi lideri Nea Demokracia Samaras, i cili ftoi zotin Tsipras të takohet, duke e siguruar se nuk do të anulojnë shkrimin e tij dhe se nuk kanë ndërmend të nënshkruaj për shpërbërjen e vendit. Venizelos insiston në propozimin e tij për një qeveri të unitetit kombëtar vetëm vendos një kusht qëndrimin e vendit në eurozonë, gjë që sipas tij do të jetë thelbësore në diskutim. Absolutisht negativ ishte reagimi i Partisë Komuniste. Vetëm kryetari i partisë më të vogël në parlamentin e ri, Fotis Kuvelis, ka rënë dakord, por në kushtet e formimit të një qeverie me legitimitetin e gjerë popullor.